Ne jemi vend antar i NATO-s. Ne jemi vend që pretendojmë të futemi në Bashkimin Evropian. Kemi çel negociata dhe pretendojmë që të futemi në Bashkimin Evropian. Jemi vend i OKB-s, vend i OSB-s, vend i Këshillit të Evropës. Pra ne jemi vend që pretendojmë se kemi një status politik si shtet. Imagjino, pas 33 vjetësh kur kemi marr gjithë këto mandate politike në përfaqësim ndërkombëtar, mos arrish dot ose prapë se prapë të kërkosh ndërmjetësim ndërkombëtar për çështjen më bazike që ka një demokraci zgjedhje. Pra, në këtë kuptim është shumë e turshme për ne që të vazhdojmë të kërkojmë ndërmjetësim ndërkombëtar si që u bëdhe në zjedit e fundit, jo, ku them të u morë... Ata me vullnet të lirë duke parë se o, që po bëhet këtu. Nuk e di se sa afer dhe larg jemi, po me të shkuptoj fakti që shkohet dhe protestohet në Parlamentin Europian, reklamohet uh, ajo që reklamohet. Ëh uh, qeveria që nuk dëgjon uh, nga opozita, opozita që ka uh, ob ato pretendimet e saj që janë në diskordancë edhe me pretendimet e qeverisë ose me pritshmëritë e qeverisë ose me dëgjesën e qeverisë, por edhe me dëgjesën e popullit. Ky këtu nuk ka ndërgjegjtar që e zgjidht këtë hall, sepse kemi disa hallë brenda një halli. Kështu që un mendoj që kjo do jetë një etap brënda etapës regullimit i cili do vi me kontraksione, me përplasje, sepse kështu është evolucioni politik. I një kombi, i një populli, i një shteti si që jemi ne. Pra kemi 33 vjetë demokraci dhe ndoshta kjo është etapa që na përket. Në këtë mendësi politike jemi. Dikur ishim, në no, u dukte si kur ishim më mirë, po mos arrujmë që janë vrarë dhe njërës në parlament, pra deputet në parlament kemi vrasje politike. Pra, uh, kemi padur tensione shumë të mëdha, kontraksione shumë të mëdha sociale politike në 97, në 98-a. Kemi ardhur në një moment ku kemi evoluar për sa i përket paktën pretendimeve të komunikimit ekonomik. jo, unë nuk jam te stabiliteti. Stabiliteti nuk është gjithmonë domosdoshmëri. Mbi këtë e bëjnë Por ndonjëherë kompromisin ndërkombëtar, kështu që sa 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 duat jap merit të, emancipimit mental politik, më thujen me njëherë degradimi dhe ignoranca politike që po na bashk njitet ose po na vjen. Pra kemi një brez të ri uh, i cili është dyshueshëm i arsimuar në nivellet e duara për të kuptuar përgjësit që duhet marim bivete për vëndin. Kemi uh, një arsim shumë të dobut un e, uh, dua ta vë theksin sepse ne merremi zakonisht gjithë ditën me Berisha, meta meta Berisha, rama rama meta Berisha, krimi krimi droga droga se po e bëj pak si refren. Ndërkohë halli më i madh i është që po na dhe dearsimohen ose po kemi arsimim fiktiv me brezat e rinj. E di çdo sot kjo, që pas 10-20 vjetësh fëmijët tan ti edukojnë, ti mësojnë në, në shkolla njerëz dhe nuk din vetë se qëfar është ajo që po thonë, pra analfabet funksional, nuk kuptojnë atë që thonë. Do kemi mësues që nuk do din se qëfar po i thonë në zënzve të tyre. Do kemi mjek të cilët do tjenë njerëz dramatikisht që do marrin një jetë në njerëzve në dorë. Hmm. Dhe kjo është halim e i madhë që ka kjo shëqëri. Dhe ne këtë nuk po e shojmë, asë nuk po e ledzojmë, asë nuk po e themi. Ne merëm gjithë kohës me atë që na ofronë turshia politike ditës, tartira politike ditës, halët e berishës, metës, monikës, lullë Edramës, edhe ramës, bena metaj, aeron veliajt, pra, ka rënd nivelli interesit në gjëra personale banale, ndërko, nevojat komtare janë një tjetër gjë komplet. është alarm arsimi, ja? Ne, ne, vetëm kur nga ndodhi, kur nga plasi bomba sociale, atër e do e kuptojmë. Ose vetëm kur nga plasin, atër e kuptojmë që duhet aktim vëmëndin këtej është si ato rastet që na ndodhin këshu që ne vazhdojmë rutinën tonë dhe vetëm kur plas një bomb, njëri vrau gruan ose vrau gruan ku natën dhe, dhe motrën, dhe themi ne si ndodhin këto thakme, po ndodhin pra. Se ne nuk merremi me me edukimin e shoqërisë, ne merremi me disa gjëra të tjera. Ndodhin pra se ne smerremi me arsimin, se na duket arsimi, po ça do flasun për arsimin? Ne dhe... flasim për ekonomin Gjithë Gjermania merret me ekonomin Budalle janë ata. 7 kanale ka RTD-ja. Të 7 kanë 6 nga 7 kanalet merren vetëm me ekonomin, njëri me produktin, tjetri merret me çmimin, njëri merret me cilësimin e produktit, çfarë me çfarë zbërthehet produkti, a është i shëndetshëm apo jo. Pse budallia ata, po derisa e kanë më dhe fal. Ata merren me këtë gjë. Po. Vetëm policia shikojnë. Po edhe aty nuk e ka parë një herë njerëj, po ata e detyruan, <coughs> e detyruan popullin ta edukojnë sepse media ka këtë mision. Erda qëllimisht këtu te kjo pikë për të thënë që media nuk është në rrugën e saj. Media është promotore e orientimit shoqëror. Nga e çon media shoqërinë, shkon shoqëria. Qofse media e çon në gënjeshtra, te gënjeshtrat dhe me gënjeshtra do ushqehet shoqëria. Me me teatro politik kot. Pra nëse e çon dhe ti flet, imagjino ti flasësh një shoqëri të tërë, të gjitha mediat bashkë. Të ndërgjësohet media fillimisht, të ndërgjësohemi ne për ekonomin, për interesin e tyre. Pra, nëse bënim një neve një një raport na intereson më shumë kjo parti politike që ofron të buxhet, me sa shkojnë pensione, sa shkojnë pagat, cila është fatura jote? A ka një faturë programi jote ekonomik, politik që ti do çfarë përfitoj nga ty? Pra, unë të bëhem votuesi pragmatist, ç'më intereson mua majta apo djathtas? Mu më, më, më intereson kërish, sa do të pensioni, sa lek do i çoj fëmijëve të mi, a i kam fëmijët e mi kushtet më të mira në shkolla, a shkojnë në spital dhe ndjehen mirë? A më vjen mua zjarr fiksi dot kur unë e dua? Pra këto me këto gjëra duhet më merremi ne. E di që ngjajnë si populizma. Se kështu vërtet ngjajnë nëse të gjithë nuk flasin për këto. Flet vetëm njëri ose pak njerëz, pak zëra. Tani kemi disa alternativa të reja që po fliten uh, më shumë ti uh, duke shfrytzuar në një farë mënyrë edhe situatën në të cilën ndodhet kjo opozitë që kemi, ëh. Ja? Sa do të gjejnë vend në 2025-ën, mendoni ju? Jo. Këto e vendosë populli, nuk e vendosim dot një, do, jo, e, do të ne. Do të do kemi një uh, situatë të re, krasimisht me zgjede dhe shkuara ku janë kryuar, se partia janë kryuar gjithmonë këtu, pak para zgjedeve, po e kemi kan... parë se qëfar rezultati ka marë, po këtë herë duket të sikur perceptohet dhe që ka ndryshë e këtë herë. Shiko, unë mendoj që nuk është qështë e perceptimi, është qështë e dekadence, pra përshkak se ka, ka një dekadence madhe të klasës e, e aktuale, politike, Në duket sigur po vjen e reja, Ta që të bëj këtë ndryshim mm. dhe ndoshta dhe po vjen. Ëh. Uh -huh. Dhe mund jemi dhe të jem edhe më pak këto një ndryshim i madh dhe do do ishte mirë që të ndodhte. Por unë mendoj që do duhet shumë forcë dhe durueshmëri prej tyre. Ëh. Uh -huh. Pra në në vazhdimsi se mund të ndodhi që në zgjedhjet që do do vinë në 2025 ën mund të mos marrin rezultatin që ata pretendojnë ose kanë në perceptimin se uh, mund t'i ndodhi. Uh -huh. Pra mund të mos jenë pjesë e parlamentit. Duhet ta vazhdojnë betejën e tyre derisa të arrijnë që ta thyejnë këtë mur, i cili uh, është gati gati i padepërtueshëm sot që flasim. Pra, është detyrë e tyre, është misioni i tyre historik që të thyejnë këtë mur të padepërtueshëm. Unë uroj që të ndodhin 2025-ën. Do doja shumë sepse kualiteti parlamentar është një mediokritet skandaloz. Do të thënë kur kujtoj parlamentin e shumë viteve 10, viteve më parë ose edhe më shumë, a kundërta Uh, kujtoj edhe fjalimet uh, e Gjergj Zefit, nuk më bëj për kompliment, po Gjergj ka qenë një ndër njerëzit që unë kam pas preferu në në polemikat parlamentare dhe pse fliste shpesh nga vendi. ë uh, jo në podiumin e, e parlamentit, po kishte njerëz që si kishin mendim politik, kishin analizë politike. Kishte përballje politike, pavarësisht krave. Kishte nuanca, pra kishte majtas, kishte një djathas, kishte edhe qendra deritan, Neritan Ceka, Gjergji Arben Demeti, etj. etj. pra, kishte një lloj ngjyre parlamenti. Tani s'ka më. Ka debat parlament. Parlamenti është shau shaj, voto saanca u mbyll. S'ka më fare. Sekziston dhe duke qenë këshu, janë futur sa numra që rin aty në një vegetim parlamentar, marrin ato diërat, ato legjet e rrogave, bëni çantë të zëdshme, bëni ndaj punë për rahat rahat edhe mbyllet historia parlamentare, pra ka rënë komplet niveli. Se kur s'ka tension parlamentar, jo në kuptimin e shërëve dhe grushtave, tension mendimi. Pra mendimi im kundër mendimit tënd. Bën çdo gjë pastaj. Dhe ka humbur flen çdo gjë. Parlamenti shkohet me orar, si si do të them në një zyrë ku uh, bëhet ajo prezenca, dis prezenca, ka ar ah, filani po ka ar po të gjithë. Jemi dakord me këtë, të sa thonë si mi dakord, sa thonë imi dakord, votohet, kalohet, Bërë 4 minuta, votohet bugjeti i shtetit, imagino ku kemi përfundu.